Administrata Biden jo vetëm që e ka konsideruar marrëveshjen e 4 shtatorit në Washington të Kosovës së Serbisë dhe presidenti Trump, por ka nisur edhe zbatimin e angazhimeve të saj. Kështu, në një postim në Twitter të ambasadës amerikane në Kosovë, thuhet se Shtetet e Bashkuara u kanë dorëzuar qeverisë së Kosovës dhe asaj të Serbisë studimin e fizibilitetit për liçenin e ujmanit. Ujmani është një liçen artificial i ndërtuar në shtratin e lumit Ibër, në veri të Kosovës, dhe ka qenë objekt i debateve të vazhdueshme mes Kosovës dhe Serbisë. Në procesin e dialogut, Serbia kishte insistuar vazhdimisht që menaxhimi i ujmanit të jetë në kompetencë të asociacionit të komunave me shumicë serbe, gjë të cilën e kishte refuzuar kategorikisht pala kosovare. Ne propozojmë që Kosova dhe Serbia të marrin në konsiderat aranjime teknike nga traktati ndërmjet SBA-s dhe Kanadas për lumin Kolumbia në lidhje me furnizimin me ujë të agjensive të energjisë dhe kontrollimit të përmbytjeve, duke modeluar nevojat institucionale për të mbështetur një komision të tillë dhe për lumin Ibër, thuhet në dokument. Traktati i lumit Kolumbia mundëson menaxhimin e rrezikut nga përmbytjet dhe ofron përfitime thelbësore për miliona njerëz në të dy anët e kufirit. Në raportin për ujmanin rekomandohet përmirësimi infrastrukturës së ujrave dhe zbatimi udhëzimeve të Bankës Botërore për riparimin dhe mirëmbajtjen e kanalit Ibër-Lepenc, përfshirë rezervuarin në Mihaliç. Kjo masë rekomandohet në mënyrë që të përmirësohet sistemi dhe siguria e furnizimit me ujë. Raporti gjithashtu rekomandon që të zbatohet sistemi kontrolli mbikëqyrës dhe marrjes së të dhënave në hidrocentralin e ujmanit në mënyrë që të rriten të ardhurat dhe të ndihmohet në balancimin e ngarkesës. Raporti thotë se përmes këtij rekomandimi do të ofrohet dhe mundësia për tregun e energjisë elektrike në Kosovë që të balancojë ngarkesën dhe të menaxhojë çmimet rajonale të energjisë elektrike. Ky liçen konsiderohet pikë strategjike vitale për Kosovën, pasi aktualisht furnizon me ujë 7 komuna në jug dhe në veri të lumit Ibër. Përveç kësaj, termocentralet Kosova A dhe Kosova B, Trepça dhe Feronikeli, varen interesisht nga furnizimi me ujë nga liçeni i ujmanit. Më 4 shtator 2020, Kosova dhe Serbia kanë nënshkruar në shtëpinë e bardhë në Washington dy dokumente për normalizimin e raporteve ekonomike në prezencë të ish-presidentit amerikan Donald Trump. Marrëveshja përfshin ndërtimin e autostradës të linjës sekurudhore dhe nisja e fluturimeve Prishtinë-Beograd.